Në timi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Prokne. Sot fillon zbatimi i amnestisë penale. Armand Bajrami na jep detajet në një komunikim të drejt për drejt. Armand, të përshëndes, si do të zbatohet amnestia sot, si do të veprohet, cili është procesi? Loneta, ditën e sotme janë përmbushur 15 ditë nga botimin fletorën zyrtare i ligjit për dhënien e amnistie, duke i dhënë kështu fuqi këtij ligji dhe mundësi për të zbatuar nga gjitha institucionet e vuajtjes dënimit në vend. Me hyrjen fuqi të këtij ligji pritet që ditën e sotme të lënë qelite e burgut dhe të paraburgimit gati 700 persona, të cilët janë duke vuajtur dënime me burg, por që preken nga kjo amnisti, dhe nga ana tjetër edhe 400 persona të tjerë, cilët vijojnë të jenë në qelit e burgut dhe do të vijojnë edhe pas ditës sotme, do të përfitojnë ulje dënimit pikrisht për shkak të prekjes nga kriteret e amnistisë. Por nga ana tjetër, kjo amnisti penale që duhet të thënë është e gjërë sa i përket numrit personave që prekë dhe se bëhet mbas 5 vitesh më herët kur ka qenë një amnisti e këtyre për masave, prek jo vetëm personat e dënuar apo cilët qëndrojnë në mas para burgimi arrest në burg, por njëkohësisht edhe personat cilët janë dënuar më herët me vendime alternative ndryshe nga i me burg, pra në shërbim prove, duke i përjashtuar nga vazhdimi vuajtjes së dënimit kontakteve të tyre me shërbimin e provës plot 2700 persona. Gjithë nisja e zbatimit ndonë se ditën e sotme konsiderohet si i hyrë në fuqi ligji për dhënien e amnistisë. Si pas drejtorisë përgjithshme të burgjeve, do të ndonisë në pjesën më të madhe të institucioneve të vuajtjes dënimit në vënd, lirimi i personave që preken nga amnistia, do të nisë në orën 13:00, kjo mbase për t'i dhënë kohë edhe këto orë të paradites juristëve të burgjeve në vend, të cilët prej disa ditësh tashmë që me miratimin e amnistisë në Parlamentin e Republikës dhe në pritjen për hyrjen në fuqi të saj janë angazhuar në grupe pune për të analizuar dhe kaluar ras pas rasti dosjet penale të personave, të cilat dosjet e tyre në institucionet e vuajtjes dënimit, për të verifikuar se cilin nga personat që ka qenë duke vuajtur dënim me burg preket nga amnistia dhe si i tillë duhet lirohet ditën e sotme. E qartë, Armand, faleminderit për informacionet që përcollën, ndërsa do të presim edhe se kur do të fillojë lirimi, sikurse e paralajmërove ti për orën 13:00. Faleminderit.